Shoqëria jonë ka kaluar nga një krizë në tjetërën, në përpjekje për të forcuar konturat e sistemit demokratik. Së këndejmi, familja kosovare vjen të përballet me situata dramatike, ndërsa ajo kërcënohet nga destabilizimi ekonomik e social. Qytetari i Kosovës mendon se ka gjetur problemin, dhe ai është politikani. Ndërsa kërkesat për standarde më të larta demokratike brenda shoqërisë janë rritur, politikani ynë po reformohet ngadalë. Po për ta kuptuar më drejt kontekstin politik, për të identifikuar problemet me të cilat përballemi, për të gjetur zgjidhjet brenda këtij rrofshi, të ftuar në studio e kemi politikologun Albinot Maloku. Albinot, mirë se erdhe në kuadër. Mirë se u gjej, shumë faleminderit për pjesën. Çka mund të flasim për emancipimin politik të shoqërisë? Ndryshimet prej pas luftës si pikë referente të memorë, kam bot vetën që nuk mundet qytetari Kosovës, politike e Kosovës, me u anku se nuk ka pas lëvizje në këtë drejtim, pavarësisht që rrymimet e kam bot vetën dhe në momentet caktume si kur nuk e kemi pranu si të mirë qenë, kur them rrymimet paludaj faktorve të jashtëm, në ndryshimet që ka ndodhë politike në vend. Kultura politike në përgjithësi në Kosovë, po si kur edhe në rajon, ka qenë rregullisht e ndikuar prej faktorëve të jashtëm. Në për periudha të caktuara ndryshme historike. Fatmirësisht, ajo që e konsideroj të pranueshme në këtë ngritje ose në këtë emancipim tonë politik që kemi, janë faktorët e edukimit, e shkollave ndryshme të edukimit, po flas për gjeneratat e njerëzve që merren me politikë që vijnë nga vende ndryshme ku janë eduku, dhe ata me vete kanë sillë një lloj fryme të veten që është që kanë marrë në ato vende ku kanë vepruar dhe ku janë shkollu. Në këtë rrafsh unë nuk ndihem që në Kosovë nuk ka pas vizje pozitive drejt emancipimit politik të vendit. Fatmirësisht, kë fuqizim i këti emancipimi është duke ndodhë në për proceset ndryshme, sidomos neve bojmë këtë matjen zgjedhore, ku është interesant, po këto për rrjedhen si pasojë rrethonave. Tani, a në qka kemi munges, ndështë ta munges kemi në qështjën e krijimit të vedijes tonë të mbrëmshme politike, duke u rujt nga, kur them vedijes politike, po lidoj të emancipimit tonë politik. Në këtë rafsh, ndoshta duhet e ndeko dhe me kuptu që interesat, politika, me qenë burimore, shumë ma shumë se sa me qenë e ndërtume si pasoje rrethonave, si pasoje proceseve historike ose dhe si pasoje proceseve zgjedhore. Pra, po them, ndoshta kështë me qenë mirë me pas një pikë synim të mbrëmshëm të krijimit të një mendësie politike që i bie tamam Kosovës dhe qytetarëve të saj. A mundën me ndodhë kjo? Unë kam, si me thona, dozën e skepticizmit për faktin e fuqive dhe të faktorëve cilët janë mjaft prezent në arenën politike të Kosovës në të gjitha rrafshët. Për të mbetur pak më gjatë të ky kontekst delikat, si ku ndërthash, qytetari jonë beson që ka gjetur fajtorin, a mendoni që për gjitha këto zvarritje të integritetit, integrimit politik kulturor, fajin e ka politikani? Jo, për arsye se është politikani gjithsesi një farë faktori në këtë farë meselje, mirë po problematika është edhe të krijimi i kulturës përgjithshme politike. Tani, neve po e marrëm si shembull eklatant ndryshimet që kanë ndodhur politike në vend pas zgjedhjeve të fundit në nivel qendror. Ato ndryshime kanë qenë të fuqizume, të mbështetura, mirë po tani jo domosdoshmërisht me ndryshimin e garniturës, impakti mund të vrej shpejt tek ndryshimi i mendësisë politike ose të perceptimit për mendësinë politike e cila është prezente. Ajo çka unë rregullisht e kam kritikuar dhe vazhdoj me kritikuar është që neve kemi pas këtë politikanin, personalitetin që
e ka nda pjesën e vetë veprimit. Dhe si kur ka mendu që historia fillon me te. Neve, si pasoj e kësaj, kemi problemet fuqishme në rrafshin e njohjes e Mirfield të historisë tonë. Kur them Mirfield, aludoj tek raste specifike, gjeneratat e reja janë shumë të informume, kur them gjeneratat e reja aludoj të tonat, për periudhën prej 89 sekundej. Si pasoj e mendësis politike që ka qenë atë ko, dhe ju ka referu vetit se prej neve fillon ndërtimi historie në gjajshme. Edhe tani ngellet si kur një zbrasir se qëfar ka në gjama për para. Për shambull, edhe mos pranimi. Ky politikani për shambull dhe ka atë faktor atë anën e vetë qoftë pozitive, qoftë të erëtën, që i krijon këto situata. Për shambull, patëm rastin e përvjetorit të marveshjes së Rambujes. Është hera e parë, ndoshta prej momenteve ndryshimeve që kanë ndodhur historike në vendin tonë prej 99 sekondej, që nuk është se është dhënë nivel institucional në një vlerë ose në një peshë veçantë këtij momenti historik që ka pritur Kosova. Tani, si pasoj e kësaj që e thash se neve kemi politikanë që e prejnë vetën, unë jam prej këtu edhe prej këtu fillon historia, neve kemi problem me ose ndodhi këto ditë edhe një ngjarje për arsye se sikur jemi të gatshëm për çdo ditë me prodhu vetëm ngjarje, po ndoshta zgjedhja mos më dhon, ne keni bum i madh, dhe mos më dhoni zgjedhje ose një kahje ose një shpjegim i Mirfield. Rastin e të ashtu quajturës, po e them të ashtu quajturës për arsye se ai institucione e ndërtesë ishte ndërtuar ende pa qenë, si më thon, pa u konsideruar si shtëpia e Gjafer Deves. Dhe neve patëm një polarizim jo të domosdoshëm ndoshta, ose më thonë të parësyshëm, kur unë merë interesant se e për cila si ngjarje, krejt filloj me reagimin e palesërve. Pra burimi i reagimit për çështjen e restaurimit të asoj shtëpije, ndodhi në Beograd. Dhe është interesant rrymat të cilat ishin kundër këto. Dhe për pasoj e kësoj që e thanë fillim, këj politikani jo në prejnë, thot prejnë, me e fillon historia, që ka kanë qenë ata përpora, kanë qenë kitë keq, atërë neve kemi kitë problem, se devalvohet vlera edhe e politikanit Mirfield që ka qenë në ambientin politik të Kosovës ose të Shqiptarisë gjithandej. Për pasoj e kësoj, neve kemi këtë gjendje ku gjeneratat nuk arrin me njofë Mirfili, pra japi me njëherë një konotacion. Tashi, në qovë se i referohemi figurave ndryshme që kanë vepruhe për lirimin e Kosovës, i kemi dyohën medaljes, për zgati gjithë se cilën i kemi dyohën medaljes. Dhe tani, si kur po këto medalje përdoren për nevojat e konsumit politikës ditore. Kjo është me a kje që ndoshtan këtë rafshin e asoj që e thamë fillim, të mos krimi të një mendësie politike që është burimore vendit, dhe që faktet historike i studian dhe i diskutan si fakte historike, po pa peshën e ndikimit në politikën ditore. Me marrë një parametër konkret si referencë. Fjala vjen për ty si politikolog. Qëfar do më thonje ka ku një subjekt politik, një entitet politik i futët gara zgjedhore pa program politik? Sepse së mund të quim, besoj që pajto është, mund të quim programe politike disa fletushka që ata i bojnë gati në kohë në zgjedhje. Partitë politike në Kosovë, përgjithsisht unë kam qenë rregullisht një votues, po them ashtu kritik, për faktin që gati të gjitha subjektet politike, pa parëndejës e kom bëgë këto, gati të gjitha subjektet politike, programet e tyre, ose ato fletushka që bëjtë thonë, jemë unë me i ledzu, edhe me i studiu me i par realitetet e mund, edhe mundësi që sa mund të realizohet e që ka është paraponat program të caktum politika, apo është vetëm për fushat, apo është për parafushat, apo është një program i Mirfield që kishtë me lanë gjurëm në jetën politike të vendit. Tashi, është interesant si pasoj e mos pasi se një bazët Mirfield, kur them bazët Mirfield pa ludej të ka e para, mendësi politike burimore e vendit, neve shumë gjonë në i bojmë me atë metodën të po të bon. Pra dhe programet politike të subjekteve politike, neve, si qytetar, i dim parafërsisht. Sidomos, këto subjekte politike që janë tani në
hapsiren politike të vendit, nuk ka asnjë që është e re. Që të gjitha kanë një, nuk mundemi thonë asnjëna që është vetëm në këto dy vite veprimtari ose tek pas 20 vite pas kanë ardhur si garniturë e re politike. Shumica, po të gjitha këto aktualisht që janë në skenën politike të vendit, janë subjekte politike me pedigri që qytetarët i njohin. Mirë po, në mungesë të një vijet mirëfillt programore, më pastaj lihet përshtypja që ato nuk po kanë program, mirë po ju nevojitet me bo, si me thonë, një përqyri konferenca po këto ndajat, në Pej ose në Brezovic, në për këto hotelet, për të bo analizën e programit qeverisës dvenit, ose analizën e programit qeverisës komunës. Dhe në këtë rafsh, unë mendoj që po vazhdoj me ende me këtë mendësin të po të bo, e cila din mu bo dhe dëmshme në momentet caktume. Për arsye se na gjenë në një situatë ku atë qëfar e kemi thonë para një procesi zgjedhor, delt mos realizohet dhe, si me thonë, kryohet një farloj situatë ku thunë falë, të jenë të ke përtyp turpin me bukë edhe nuk kanë kur falë një gjësi për përgjësinë aso që ashtonë para një vite, dy vite, dhe tani delë diçka komplet tjetër. Pra, ato që neve indëgjojmë në fushata elektorale, i marim si loj pjesës atë programit tyne. Elektoratin përgjësi ndoshta nuk mundet me, ose nuk ka në interes me i ledzu gjitha. Njerëzit që pretendojnë me një proceset politike i ledzojnë dhe për të studiu ato, dhe për qenë, kërë thash në fillim, votus kritik, jo, ose më minë hënë votus racional, që thotë në falë, cili është programi i Lidhës Demokratike të Kosovës, cili është programi i Partisë Demokratike të Kosovës, cili është programi i Aliancës për Armëninë e Kosovës, cili është programi i Lëvizjeve të Vendosje. Dhe neve tani si qytetarë e morëm si pikë referente në falë. Unë kam mbështet këtë subjekt politik, si pasoj e kësoj që e lexova në këtë fletushk ose program, dhe tani kur i pam në pushtet, seq nuk paralizohet ajo çka neve kemi pa dhe që neve na kanë, si më thonë, na kalon për shtypje të mira, edhe kemi dhënë në mbështetje nëse votën se ngjajshme. Si pasoj e kësaj, unë e thash në fillim, problemi thelpsor është qëndron tek mos krijimi një rrëmimi politik. Unë në njënin prej tekseve të mia shumë më herët, ju e dini, ku pas përdor shprehjen ndërkombëtarokracia. Po. Efekti i ndërkombëtarokracisë në hapësirën e Kosovës ka qenë shumë aktiv prej 99 sekondej me theks veçantë. Kom pas shpresu shumë që do të jepet një formë për mbyllëse rastet e fundit, si kur më lanë me kuptu që enda nuk jemi asë në fillim të asoj që në Kosovë të mos ketë ndërkombëtarokraci, po të ketë një demokraci më fillë, që që qeveritarët ose qeveria niset prej veprimet e vete e bënë si pasoj e nevojave të qytetarëve, po jo si pasoj e ndikimit e disa zonave nga jashtë, ku pengojnë ose fuqizojnë diçka që mund tjetë ose pozitive ose negative për Kosovën. Më qartë, ndoshta vendi unë ende është i pafuqishëm për të qëndru krejt i pavarur edhe në kuptimin e prodhimit ideve politike, e programeve politike, e mandej futës funksion të agendave të caktuara politike. Kjo, mirë, shumë mirë e keni. Edhe mund tjetë ashto, mirë po në vazhdimësi, koncept ose mendësia politike shqiptare. Rregullisht kemi pas, a je me këtë on apo me këtë on? Më falë mi thonë, nuk jam as me këtë on, as me këtë on. Po është një model që i bjen të mamë hapsirës shqiptare. Gjithsesi, duke në tu në rrethonat politike globale. As një shtetë gati nuk është i pavarur, as shtetë bashkume, as Kina, as Rusia, nuk janë kryesisht mos varë me përdori këtë shprehje, në raport me vendet ose shtetet tjera. Në këtë rafsh, Kosova është shumë e vogël, edhe me një gjendje të pozicionit në rafshin geopolitik jo të mirë, nisën nga fakti që i njohjeve mas pari për Kosovën, i pozicionit saj në raport me Kombet e Bashkume, pra janë shumë faktorë që nuk e lanë, mirë po, unë po flasë për synimet. Në njënin prej tekstëve të mije, këm pas përdo një titull
vitin tjetër në. Si lloj inspirimi prej asaj që me i qitë pikën, si shtetë po flasë, si nëndësi politike, ku me qenë vitin tjetër? Dhe në cilat pozicione me qenë vitin tjetër? Pa tjetër, po... ju me ndoni që partit politike endën nuk janë profilizume? A kemi nevoj për partit profilizume? Dhe... Në hapsiren aktuale dhe në Kosovë, me qendjen ekonomike, që është përcaktus i shumë qanave, njëve më kom bështypjen që ose kësha me rekomandu ma mirë me e pas bashkëbëzim politikësh në kuptimin anësh. Në Kosovë nuk mund t'jesh kresisht i majtë, për arsysim nuk e ke modelin tanë se qka ti dënë për mes qenurit i majtë dhe qka ti dënë për mes orientimit të politikave financiare si mensi i majtë, po ashtu edhe qenurit i djatë se që nuk e lejojnë rrethonat ekonomike. Pra, ndoshta Kosovës kështë me qenë mas mirti me i bashkëbëzua dhe me i marë të dyantë. Dhe me ofru një model të vetin. Tani, me gjendjen ekonomike aktuale, neve mendojmë që ndoshta kemi provu të djatën dhe djatën qender, ndoshta e majta mos, ende s'kemi të qarush me asë këtë majtë. Dhe unë nuk e gjej kresisht majt. Edhe ato të djathat nuk i gjejshim kresisht djatha, ose qender djatha. Pra, në këtë rafshë në ndoj që Kosovës, Republikës Kosovës si nevojit e në bashkëbëzim politikash, për të plëcu para prakisht nevojat e qytetarve. Pra, neve kemi një qytetari, si me thonë, nevoj imediate e Republikës Kosovës, e qeverisë saj, e shtetit Kosovës është stabilizimi i pozicionit qytetarit vetë. Ndjesia e këti qytetarit se këj ka shtetë. Nuk po e shohën dhe që është ka ofruar këtë farë ndjesie. Ndjesia, ose, po flasë për ndjesin, ndjesia krijohet me të prekshmen, me ato që farë këj qytetar, po prejkë nga këj shtetë. Ose nga këj qeveri, e cila ka marë bekimin e një shumicet caktume, si pasojë rrethonave gjithsesi, jo kryesisht e merite se këta ishin, po them ashtu, më të mirë ose ngjashme, po si pasojë rrethonave, edhe tentimit për ndryshim. Dhe kjo ndryshim, kur të vrejet mirëfili, me cilin kishte me qenë i kënaqur qytetari i vendit, atëherë, mas këti stabilizimi, mas këti kalimi, kishte shumë me mendu për qartësim të pozicioneve majte ose djata, kurse sa i përket profilizimeve, si mendësi politike, unë e thash në fillim, derisa vazhdojmë me të njëjtën, prej të 89-tës, unë kom qenë kësaj dhe historia fillon me mua, vjen e 99-ta, vjen e 2021-ta, dhe krejto 20 vite që ka ishin të bon veç keq, ose krejto të 50 vite atë bon veç keq, pra, kjo mendësi unë konsideroj që është patetike, përveç se pashëndetshme, dhe komplet në spërputhje me vullnetin e qytetarëve të Kosovës për të prekë ndryshimet në vend. Kush mund ta emancipoj skenën politike, duke identifikuar gjitha këto probleme? Kush mund ta emancipoj politikonin tonë? Kush mund ta edukoj tonë këtë kuptimin që po thua? Do të thonë, së pari të vetëdijsohet që historia nuk fillon nga ai. Proceset, ajo që ka dhënë efektin interesant, unë besoj në demokraci, edhe ajo që ka dhënë efektet mira se i përket ndryshimit ose tentimit për të eduku politikonin, kanë qenë proceset, ndoshta për neve kanë qenë gjithë dëmshme si qytetarë proceset e shpeshta zgjedhore, mirë po kjo ka dhënë një efekt shumë veçantë dhe shumë të mirë. Përveç kësaj, është edhe, thashë në fillim, se ju e thatë që kemi, egzojmë një progres demokratik, të i marë si premisa zgjedhjet. Absolutisht. Zgjedhjet bashkë me gjitha faktorët mbështetës që një vendit i dojnë efektin e ose mbjemnin demokracisë. Dhe në këtë rafshë në mendoj që këto kanë prodhue politikan të dalushëm në kuptimin e asoj që ndjeti përgjeshëm për punën e vetë,
ndihet që e ka një obligim se i ka dhënë dikush atë premisën për qenë atë ku është, atë mundësinë atë ku është, dhe që ka mundësi me bon ndryshimin. Tashi, unë thashtë fillim, mentaliteti politik, Kosovën e gjenë një situatë të pasqerushme, pra cili është nivelli vlerave. Me këte kemi pak problem. Neve gjithsesi kemi, si me thoni, kemi vendosë shpresat tek elita intelektuale. Elitë intelektuale në Kosovë, sidomos kohëve fundit, sikur është marginalizu, a je mirë felta. Po tash, a është marginalizu si pasoje mos angazhimi tyne? A është marginalizu si pasoje krimit ose angazhimit atyre që nuk do duhin dhe shtatë, kishin gjitha të hapsirë në spektrin politik, ose në hapsiren sociale, mediale, në gjajshme. Mirë, po unë them se procese zgjadhore, gjithsesi që janë një farloj shtytësi dhe maci i krimit të politikanit përgjithshëm. Fatkeqësisht, karriere dim, u krijon situata sikur modelet ose formulat e librave sikur nuk po binë tamam, nuk po prodhojnë rezultatet në praktikë, si që kishemi prodhu në aspektin literal ose në literaturë. Sot ka qenë një përvjetori një proteste shumë të njohur të organizuar prej lëvizjeve vendosje kundër PAKO-s atësorit. Rrugtimi i këtij subjekti drejt pushtetit ka qenë i gjatë. Fillimisht objektivi ka qenë thjesht një lëvizje anti-establishment, anti asaj klasës ndërkombëtare kushtimisht që ende dirigjon politikën ditore këtu në Kosovë. Mua personalisht më është krijuar përshtypja që ardhja e vetëvendosjes në pushtet më tepër ka pasur efekt pozitiv duke shtyrë subjektet e tjera drejt një reformimi, sesa në ndryshimet e vetëvendosjes. Cila është përshtypja juaj? Unë thashë në fillim, subjektet aktuale politike nuk është asnjëna që ka mundësinë ose atë komoditetin që unë po i vrej që po i përdorin, shprehen këto 20 vite ishte keq. Për arsye se të gjitha aktualet në skenën politike kanë një stazh minimalisht jo të vogël. Të veprimtarisë së tyre politike në pozicione ndryshme. Duke qenë edhe si subjekt opozitar, ti konsiderohesh se i pjesë garniturës politike të vendit. Jo domosdoshmërisht quhet garnitur politike vetëm pjesa drejtuese ose qeveria e vendit. Tashi, se cilat janë efektet e ndryshimeve të mbështetuna, ndodhura një vit më parë, unë nuk po arrij ende të identifikoj që subjektet politike opozitore aktualisht kanë arritë me kuptuar se ato ndoshta do duhet të ruanin përveç se formën e tyre, të hapnin perspektivat të reformimit mirëfill tyre. Unë ma shumë kom po që ka pas kopjim të modelit. Zgjedhjet e provume në Lidhjen Demokratike të Kosovës nuk sollën një personalitet i cili kishte me qenë si me thonë i mendësisë të reformume në vija të Lidhjes Demokratike të Kosovës. Mirë po, erdhë si kur një po thema shto një kopje, një modeli që gjëja se doli sukseshëm. Unë e di që edhe si subjekt politik nështë ka mujtë me pas personalitetet që si me thonë, e reformojnë, mirë po e ruin bërthamën, e reformojnë, po e ruin imazhin. Tash, a kam pas, ose Partia Demokratike e Kosovës që unë konsideroj për herë të parë e ka kryetarin kryetarin e vetë, cilin më mirë kështë me të qenë me thonë kryetarin në dëtyrë, se nuk është që pranohet si kryetar për mosës. Tashi, a ka pas efekt kalimi tyre në opozit për të reformu vetën? Unë mendoj që po, ka disa nuanca, ka nuanca në këto parti politike që i përmenda, po edhe në Aleancë për Rënjën e Kosovës, ose në tjera, plasjen parlamentare, me tentimet për të ndryshu,
Mirë po, efekti, unë e thash në fillim, efekti i zgjedhjeve është i shumanshëm. Sa i përket subjektit politik që erdhi në pushtet pas një periudhe të caktuar të angazhimit si opozitë, duke qenë pjesë e provave për të qenë në partneritetin koalicion me subjekte të tjera politike, pra ju e dini shumë mirë me lëvizjeve vendosje provoi të ketë një partneritet në kohën e së bashku me Aleancën për Armëninë e Kosovës, një partneritet me Lidhjen Demokratike të Kosovës, në atë kohën e blokut që quhej, më pastaj provoi një koalicion faktik real me Lidhjen Demokratike të Kosovës, pra gjatë gjithë kohës është mundu të gjej rrugën për qenë pjesë e vendimarrjes, për qenë pjesë e qeverisë, dhe si pasoj e rrethonave që u grumbullun edhe të pakënaqësive ndaj subjekteve tjera politike, edhe të ndikimit nga jashtë faktorëve të jashtëm në raport me subjektet caktuar politike, e krijuan momentumin që lëvizja vetëvendosje më në fund vije në krye të vendit me një mbështetje të fuqishme në momentet caktuar për ndërtimin aktual të Kosovës. Ndoshta ka qenë edhe provë e parë se si është funksionohet në një hapësirë si që është Kosova, me gjitha problemet e veta, me gjithë faktorët të ndryshme të jashtëm e të brendshëm, se si funksionohet një subjekt politik me 50% përqimori. Pra është e hira e parë që po provohet si e tilë, nuk po gjej, si me thonë, po japko rëthonës. E thashtë në fillim, a ka efekte pozitive, ndryshimet qeveritare ka, se është shpresa që SPOK-u do të ndryshojë në këtë atyrë dhe do të vinë ndoshta edhe... Që të kuptohemi më qartë. Kam përshtypjen që ju duke thënë që progres kemi gëzuar, mirë po hapat i kemi shumë të vegjel. Ekstremisht të vegjel. Do më thonë, unë e thashë në fillim, pse po them polo me prit, edhe pse, dihet mirë filli, kur ishin në opozit, këta që tani janë në pushtet, nuk i lenin kërkujt kohën e duhur për të, ndoshta nuk e respektojnë as 100 ditëshin. Dhe tani ata kërkojnë kohën, edhe unë po mendoj që mirë shkon mi dhon edhe pak kohën në me pa. Pikërisht në këtë pikë kam një pyetje rreth si thosh, raporteve të pushtetit me mediat. A mendoni që ato padyshim luajn një rol esencial në sistemet demokratike? Po TNE-ja është krijuar një atmosferë ku media më nuk e kursen politikën, nuk e ka drojën e politikës dhe anasjeltas, politika ose pushteti i frigohet më tepër medias? Modeli i funksionimit të raportit media-politik që është bon Shqipni, e që unë nuk është që këmë në admirim për atë lloj modeli që ka qenë, sikur ka marrë hove edhe në Kosovë, për periudhë gjatë, nuk po flas për tani, për periudhë gjatë. Tashi, media, unë jam njëtar i fuqishëm që duhet të respektu. Media dhe kur e ka gabim e ka mirë. Media të sulmohet nga ata që kanë fuqim me vendosjes politiken, është rregullisht e papranueshme. Kur them edhe kur e ka keq e ka mirë, pra është sa është kontrolluesi, pavarësisht se neve me media kemi ditë mos me qenë shumë të kënaqur me përqasjen e tyre, me mos orientimin e mirëfillt medial, të hapësirës mediale në Kosovë. Kur them mos orientim, paludojnë atë që patëm tani kemi televizionin mjaftueshëm, portale me bollak, fatkeqësisht i vetmi vend rajon nuk ka gazetë, që humbet ndoshta kjo efekti i saj është edhe ta e humbja shprehisë të lexuarit. Dhe maksimumi i krijimit të situatave ku neve bëhemi të varur nga ajo që është që ofrohet në rrjetet sociale. Dhe që mund të jenë të devijuara, shkurtra, pa sens, pa kuptim, dhe që krijojnë edhe si më thon, irritim dhe krijojnë edhe situata mes situata ku kemi konflikt mes politikës, pra qeverisë, pra njerëzve të pushtetit, pra organeve shtetënore dhe medias. Tashi, ky lloj raporti ka qenë për kohë gjatë kështu siç ka qenë.
a mund të regulohet, ndoshta me një mediat vetën e vetë duhet të regulojnë. Intervenimi i dorës shtetit në regulimin e përmbajtjes asoj që ardhen në media, kjo është veç te i kalon normën e asoj që derim tani folëm, që ishte, kur thash, unë besoj në demokraci. Kove të funit kemi pas disa sulme jo të hishme, nuk disim ju dhënë emën, për është se unë shë që edhe nga anë e gazetarëve me njëherë jepet në epitete të rona, mirë po ka qenë e panevojshme për shembull arrestimi ose ajo metoda si është marrë i kameramani. Kjo për mu ka qenë nonsens, pse nuk ishte asnjë rrethon që me vepru policia në të varforme. Nonën tjetër, bashkëshorti presidentes, që unë për, dhe më thonë është, dhe shta më mirë shkërë mos me umarë heq, për është pisaj është bashkëshorti presidentes, në kushtë nërmale në një vend, dhe shta me një përgjithsi të lartë, ose të që e tha në fillim të emancipimit politik, a i kishtë e më ngellë vetë në bashkëshorti, po ju me umarë i gjithë spektri medial me të njëjtin, mirë po ky njëjti gëzon edhe disa pozicione shtetënore. Dhe në kushtet normale do të duhej që në qoftë se ka pas suspendim të gazetarëve, të kryeredaktorëve të televizionit publik për një lëshim që ka mujtë me pasem në mbjem dhe me kalzu kush ka bëhat dhe prim, dhe më marë masat disiplinore, por me kalu me fazën e suspendimit, unë konsideroj që edhe Ministria Punëve të Jashtme do të duhej ta suspendonte nga pozicioni diplomatit të njohurin tani më burrin e presidentit, ose nonsensin më të madh që në Kosovë tentimi për të kopjuar modelet e jashtme të bëhet shumë bajat, quhet zotëriu i parë i vendit, edhe neve në Kosovën praktikën e zyrës së presidentit nuk është që kemi pas një rast quhet kështu edhe në formë zyrtare, si zonja e parë ose zotëriu i parë, përse ne kemi pas fatin me pas dy zotëri të parë. Dhe tani, përdorimi i shprehjeve ndërmarrje kriminale, e përbashkët kriminale, ku mirëfili dihet se ajo është një term që zakonisht e ka përdor gjykata e Hagës, me konotacion për bëmat e grupeve kriminale në hapsirën e Jugosllavisë, dhe më përdor këtë term, me të vërtetë është jashtë çdo rezoni normales që me përdor duke pas pozicion prej bashorti të presidentes venit dhe duke pas pozicion në Ministrinë e Punëve të Jashtme që në kushtet normale i do të duhej suspendu shumë herët. Shumë më mati. Por nuk është të dëmshme ndoshta që media është marrë me të, i ka... Gjithsesi, mirë po, tash. Sepse nuk po komentojmë që të jemi qartë edhe për opinionin, nuk po e komentojmë, nuk çështjen e pozicionit ti, kuptimin a ka bërë apo s'ka bërë mirë, do të thonë është temë e veçantë që na kish marrë ku më gjatë. Por është fjala, do të thonë reaksioni ose kundërreaksioni nga ana e mediumeve. Do të thonë është i shëndetshëm ky lloj reaksioni. Jo vetëm për këtë rast, por edhe në raste të tjera. Tashi, unë thashë në fillim. Se krijon një farë presioni, domthonë ka shi pushtetit. Media ka ditë, po dhe në momente të caktuar me tepru? Me tepru në kuptimin që, kur e thash gazeta ditore, gazeta e kërkon kohën e vetë, nuk është portal. E kërkon kohën e vetë që i nevojitet faktimi, i nevojitet shumë teksti gazetaresk i plëtson gjitha normat në gazetë. Për është se verifikohet, edhe në gjithë ato që e në ato melmesa tjera për të ardhër të një moment ku delin në shtu kjo gazetë. Dhe tani, sulmet e medjave, kur them sulmet për lëdhen ato që agresioni që e bojnë agresioni në reakcion i medjave, nda i fenomenet të caktume, kryon edhe situata ku në momentet caktume kje edhe një gjykim dështë ato është për medjat, që në momentet caktume di me poste. Mirë po, përderisa bëhet fjalë për persona publik që shfrytëzojnë, si më thonë, këtë publikshmen, atëherë prej medjave, sidomos prej atyne që ty të konsiderojnë, si më thonë, ti opozit për ta. Nga eksperienca në Ballkan që kam pa,
është minimale mediat në Kosovë, çfarë qasje kanë pas ndaj këtyre fenomeneve, si që është rasti bashkëshortit të presidentes. E di që jeni marrë me këtë çështje, jemi këtë në fund të emisionit, por nuk mund ta shmangim. Jeni marrë me çështjen e performancës, subjektivitetit, në mund të Kosovës, dikasterit diplomacisë, e kështu me radhë. Si ju duket diplomacia sot, kuptimin sa institucionet e tona kanë arrit të etablojnë Kosovën si çështje në arenën ndërkombëtare? Me ministrin e jashtëme kam pas një pritje ndoshta pa krahasueshmërisht më të madhe se sa me 2 ose 3 ministrat më parshëm. Kur them të madhe, na aludoj në aspektin e asoj që ajo vjen prej një hapësire që unë me meditojsha, është me jetë në Gjermani dhe ka idenë sa është e rëndësishme politika jashtëme. Dhe tani nuk mundem me përdosh për ehje ndoshta krejtësisht, jam i zhgënjur për faktin që ti thuhet Greqisë nuk na duhet njohja juaj. Kjo është nonsens. Më kujtu më një rasti, unë kom pas qenë kritik i ish ministrit jashtëm Skënder Hyseni kur ka pas thonë që kemi njohje kualitative dhe kuantitative dhe shumë prej vendeve që ai konsideron dhe kuantitative janë dhjetë të ofendume. Dhe tani, ti thuhet Greqisë se neve nuk ju lusim juve për më na njoft ne, është totalisht përqasje gabume. Më pas taj për ju 10 mujore, ose sa, gati një vjetë faktikisht të pozicion prej ministrës, unë nuk po shende asë një hap drejt asaj që për para këshmi mujtë me sulmu fuqishëm, që është janë njohje, antarësime dhe organizata ndryshme, po po shohime të marsytime, po shohim vesh tentim për me instalu, si me thonë, ndashta, aje që kam prit ka qenë që të ketë një meritokraci, të mos vazhdoj mendësia nepotike, dhe unë këto pesho tani, tek ministri aktuale Gërvalla. Po them prapë, që ofshe i gabum të armen, mirë po tani për tani, Ministria Punëve të Jashtme, cilën unë e kumë për cilë në vazhdimësi, nuk është për të lavdru me njohjet, ju e dini shumë mirë, nuk kemi asin njohje. Me krimin e raporteve të reja me vendeve të caktume, ose me, keni parasysh, Ministria Jashtme thotë neve i kemi bon, po nuk i tregojmë, ose një farë përqasje, soj, jo është ndeqme. Pra, janë disa faktorë që nuk po më lënë me mendu që Ministria Jashtme është duke pas dinamiken që është dashur ta ketë në rrethonat që ndodhet në Kosovë. Zoti Maluku, faleminderit shumë që gjete kohë për këtë bashkëbisedim. Faleminderit për juve, ju uroj shumë suksese. Faleminderit edhe një herë.